bashkimi i dy deteve. Zoti plot fuqishëm ka thënë: A i ka lënë të lira dy detet që të takohen, por midis tyre ka një pengesë që nuk mund të kapërcim. Pra cilët dhuntit e Zotit tuaj po i mohoni? Pre tyre nxirren margaritarë dhe korale. Mrekullia shkencore. Të ndryshimi janë vërtetuar vetëm nga teknologjia bashkohore. Përdorimi i teknologjisë bashkohore bëri të mundur që shkencëtarët të vërtetojnë praninë fizike të kësaj pengese. Dietarët më përpara kishin shpjeguar atë si një pengesë të padukshme të fuqisë së Zotit. Megjithatë Kurani e kishte nënvizuar këtë fakt kohë më parë, duke theksuar se ujrat e dy deteve asnjëherë nuk i thyen kufijtë të njëri tjetrit. Kështu që ato gjithmonë do të ruajnë cilësinë e tyre të veçanta, sikur të kishin një pengesë në mes. Gjithashtu vargjet kuranore përmendin detet fqinj, të cilët bashkohen. Por ujrat nuk përzihen duke ruajtur veçoritë e tyre. Madje të dy ujrat përmbajnë brenda tyre perla dhe korale. Korale dhe perlat mund të gjenden vetëm në ujrat e kripura. Kështu që vargje tregojnë se oqeanet ose detet, të cilat në dukje janë një masë vetëm e uji, në fakt përmbajnë ujra me cilësi të ndryshme. Ky është një tregues i mëtejshëm se Kurani është fjala e Zotit. Fakte shkencore. Deri në vitin 1873 nuk ishte ende i njohur fakti që detet të kenë ujra të natyrave të ndryshme. Studiosit e oqeanëve kanë zbuluar vetëm se detet bashkohen me njëri tjetrin, por ujrat nuk përzihen as pak me njëri tjetrin. Ujrat e deteve përmbajnë veçori të ndryshme, që përfshin ndryshimin në temperaturë, densi, jetën në ujore, si dhe aftësia për të përthithur oksigjen. Uji i detit lëviz shpejt dhe forcërisht në një mënyrë të tillë që logjikisht do t'i bënde ujrat e dy deteve të përzihen. Megjithatë, masa e ujit të secili det ruan në vetvete veçoritë dhe cilësitë e veta. Valët, dallgët dhe stuhit duhet të ndihmojnë në përzierjen e ujrave të deteve. Sidoqoftë, secili ujë nga një det tjetër ruan cilësitë e veta sikur të kishin një pengesë në mes të tyre. Për shkak të një force të quajtur tensionit sipërfaqësor, ujrat e deteve fqinj nuk përzihen me njëri tjetrin. Nga që densia e ujrave të tyre ndryshon, tensioni sipërfaqësor ndalon përzierje me njëri tjetrin, sikur të kishin një mur të hollë në mes tyre. Analizat ujore të dy masave ujore të dy deteve ngjitur me njëra tjetrën tregojnë se ata ndryshojnë në përbërjen e tyre fizike dhe kimike. Përveç kësaj, në secilën prej këtyre masave ujore jetojnë gjallësa të ndryshme. Kjo dukuri që shpjeguar me praninë e shkarkesave pozitive dhe negative të hekurit. Shkarkesat e ngjashme të hekurit zbrapsin njëra tjetrën në masat ujore afër ndense. Kjo çon në krijimin e një pengese të padukshme, horizontale dhe vertikale në ujrat e deteve fqinj.